Herë, ku e përmend një vrasjen e banale të një ushtarit nga, nëse s'gaboj, një komandant që quhej Ruzhdi Saramati. Po, Ruzhdi Saramati, vrasja ka ndodhur me datë 1 maj të vitit 1999 në Burrel, në qendrën stërvitore të ushtrisë shqiptare në Burrel, ku po stërviteshin edhe forcat e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Vrasja ka qenë, është vrarë një ushtar i ushtrisë shqiptare të Kosovës me origjinë nga Landovica e Prizrenit, nëse e mbaj mend mirë, dhe plagosur dy të tjerë. Vrasja ka ardhur për arsye banale, pra jo për asgjë tjetër, është një vrasje e cila realisht na kushtoi shumë për arsye se në atë moment diku rreth 250 individë të tjerë, pra që kishin ardhur vullnetarë, që kishin ardhur nga jashtë, nuk pranuan më të qëndrojnë dhe u larguan sepse normalisht është normale të vjen. Pse Ai u vra thjesht për arsye se normal ishin djem të ri, kishin ardhur nga jashtë, pra djem të ri, 19 vjeçar, 18 vjeçar. Ata nuk dinin ç'ishte disiplina, ç'ishte rregulli, pra. Këto gjëra dhe edhe festonin pak edhe gëzonin pak edhe ashtu. Jo, nuk është, nuk ka lidhje me çfarë, thjesht të kishin dalë jashtë, ishin larguar pra për në qytet për të parë, sepse normalisht ë ishte një periudhë që njerëzit kishin dëgjuar për Shqipërinë, po s'e kishin parë. E momenti se pra, e ke kallxu interesant një moment kur kanë ardhur prindët me kërku atë ushtarin. Po, kur kanë ardhur prindërit, ne kemi qenë në Burrel në atë kohë, jam ngarkuar në shtabin e përgjithshëm, shefi i shtabit në atë kohë nga ka qenë Bislim Zyrabi dhe Bislim Zyrabi më ka ngarkuar që të merresha me këtë ngjarje. Kemi arrestuar Ruzhdi Saramatën, e kemi kaluar policisë ushtarake të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, pastaj se çfarë ka bërë më mbrapa Nuk e kam ndjekur, nuk e di. Mbrapa. Dhe kanë ardhur prindrit për të takuar. Ë ai ka qenë çasti më i vështirë sepse djali ndodhej në morg dhe neve nuk dinim se si t'i thonim prindërve që i biri tyre ishte vrarë, po nuk ishte vrarë në luftë, po ishte vrarë në një kazermë që menaxhohej nga Ushtria Çlirimtare e Kosovës, ku bëhej trajnimi dhe që nuk ishte vrarë nga dora e, e armikut, po ishte vrarë nga dora e shqiptarit. Ë është një ngjarje e cila A di, ka mbajtur burg Ruzhdia? Jo, Ruzhdia nuk ka mbajtur asnjë ditë burg. Ruzhdia e ka kaluar këtë burg, burgun për Ruzhdinë e ka mbajtur ai që shërbente si bodyguard i Ruzhdisë. Ë aktualisht personi është i akuzuar ndodhet në gjykatën e Hagës, pra është zoti Shala. Dhe zoti Shala e ka Haxhi Shala? Jo, Haxhi Shala, ë personi më mirë më Shala që është është edhe është dënuar tashmë, ah. që u arrestua në Belgjikë. ë Pjetër Shala. Pjetër Shala. Pa Pjetër Shala ka qenë bodyguardi i Ruzhdi Saramatës në atë kohë. Vrasjen e ka kryer Ruzhdiu, po vrasjen e mori përsipër Pjetër Shala dhe Pjetër Shala është dënuar mbas luftës në Kosovë për këtë vrasje, nuk e di sa ka 3 vjet, 4 vjet diçka e tillë. Po ka mbajtur Pra ka pas kësi ngjarje Dritan në Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës që ka pas vrasje edhe banale? Kjo ka qenë rasti banal që unë e di, pra kjo vrasje banale për vrasje tjera që kanë ndodhur? Jo, nuk kem pas. Vrasje po tjera nuk di. Po për vrasje se shpesh herë përmendet në emisionin tim është përmend vrasja e Ahmet Krasniqit, domethënë ne kem pas një ushtar të Forkut që ka thonë në emisionin tim se i kem dëgju domethënë dy shqiptarë që duke fol shqip njëri si i Shqipërisë, tjetri si i Kosovës, duke thonë a është ky, po ky është. Atëherë vrasja është bërë ai person i cili në vrasja e Ahmet Krasniqit ka ndodhur në Tiranë. Mm -hmm. Te vendi quhet Shtëpia e Partisë, është një rrugicë atje ku është themeluar Shtëpia e Partisë, Partisë Komuniste në vitin 1941. Mm -hmm. Ahmet Krasniqi si ministër i mbrojtjes të qeverisë Bukoshi në atë kohë kishte një vilë trekatëshe dhe aty ishte qendra ishte bërë ministria, pra aty edhe rrinte. Po është e vërtetë që personat që e kanë vrarë kanë qenë shqiptarë nga Shqipëria dhe personi që i është dukur me një theks si nga Kosova është nga Tropoja. Pra është me mbiemër Kërnaja, ai personi ka vdekur. Fadil Kërnaja? Jo, jo Fadil Kërnaja, i harrova mirë, po mbiemri është po? Kërnaja. Ai ka bërë ekzekutimin dhe nga që ai nuk e njihte ka pyetur personin tjetër dhe ka pyetur a është ky apo s'është ky. Kush është ai personi i Kosovës, a dihet? Ë nuk ka pasur person nga Kosova, pra personi ka qenë shqiptar. I Shqipërisë. I Shqipërisë, edhe person, të dy personat kanë qenë shqiptar, e ata kanë përfituar në këtë vrasje është bashkëpunuese shteti shqiptar, ose më thënë mund të them në atë kohë policia dhe shërbimi informativ i shtetit shqiptar, për arsye sepse unë mendoj që vrasja është bërë me direktiva dhe me urdhra të Serbisë, për arsye se Me nxit vllavrasje? Jo vetëm me nxit vllavrasje, kjo është një nga arsyet, po arsyeja kryesore mendoj unë është për të penguar bashkimin. Pse për të penguar bashkimin? Kemi një problem shumë të madh. Ë Ahmet Krasniqi tentoi në fillim kur u bë ministër i mbrojtjes që të merrte nën kontroll ushtrinë shqiptare të Kosovës, ai dërgoi një brigadë, pra brigada 131, si kanë quajtur këta, 134, po. 134. Ata quajnë brigadë, po total ishin vetëm 150 veta, pra 150 veta bëjnë një kompani. Një kompani e gjysëm, pra nuk bëjnë më tepër, një kompani e po. përforcuar, po u quajtën brigadë. Ë kur erdhën një pjesë e tyre ndihmuan, sepse kjo brigadë përbëhej nga oficerë dhe nënoficerë po. të Kosovës që kishin shërbyer në ushtrinë jugosllave, pra kishin eksperiencë edhe ushtarake, por kishin edhe eksperiencë lufte, një pjesë e tyre sepse kishin marrë pjesë në luftën në Kroaci dhe në Bosnjë. Dhe normalisht kur ata erdhën në gusht të vitit në po në gusht të vitit korrik gusht të vitit 1900 në korrik të vitit 1998 në Kosovë, ë u pranuan nga ushtria çlirimtare e Kosovës që të vinin atje, u vendosën në kryesisht në Pejë në Dukagjin. Ndihmuan në organizim, ndihmuan në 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 stërvitje në këto, sepse kishin eksperiencë. Pra në atë kohë kishte nevojë ushtria çlirimtare e Kosovës për njerëz me eksperiencë ushtarake dhe me eksperiencë lufte. Por në momentin që nisi lufta më pas, edhe duke parë që nuk e merrin dot në kontroll ushtrinë çlirimtare të Kosovës dhe nuk e morën dot në kontroll komandën, atëherë ata u larguan dhe dezertuan. Pra, mm, realisht mm. është që dezertuan, dorëzuan edhe armët pra, që kishin. Pra që kanë ikë ata nga Absolutisht, ajo kanë ikur, ajo është e përcaktuar me dokumenta sepse janë publikuar dokumentat Kush? e Serbisë që kanë dorëzuar armët te Serbia, pra. Dorëzimi i armëve është dezertim. Kush ka bo komandanti, a dihet? Komandanti i këtyre trupave ishte Tahir Zema. Dhe Tahir Zema iku. Po ti po që ka ikë Tahir Zema? Absolutisht ka ikur, se nuk ndenji në Kosovë, iku dhe po erdhi në Tiranë. Këta e bazojnë mbi faktin që Anton Quni ka thonë që nuk ka ikë, po është është kthy në Shqipëri për të për t'u rikthy më pas. Po pse nuk u rikthy atëherë? Anton Çuni u rikthye apo ai pse nuk u rikthye? Pra një pyetje shumë e thjeshtë ja bëni Anton Çunit. Nuk është rikthy? Jo, është rikthyer në Kosovë pas edhe në Kosovë është kthyer një muaj pas çlirimit të Kosovës. Pra ka qëndruar në Mamurrës. Edhe Anton Çuni, Anton Çuni u rikthye, apo jo? Pse s'u kthye edhe ai kur u rikthye Anton Çuni? Pra kaq shumë e thjeshtë pyetja. Pra këtu nuk ka ekuivoke, pra nuk kemi pse pse lozim cicmic. Mendoj. Iku, okay. Iku. Nuk erdhi, kur ikën dhe nuk vjen, është dezertim. Është kaq e thjeshtë, pra nuk kemi pse pse të shkojmë më tutje, pra neve kaq po nëse ikën tash për intervistës se nuk kthehesh është dezertim. Ah, faktikisht. Pra, për këtë arsye dhe Pasi tentoi dhe nuk e mori dot në kontroll shtabin e përgjithshëm të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, atëherë Ahmet Krasniqi në tetor të vitit 1909 në shtator të vitit 1998 bën një deklaratë se ata botonin një gazetë, një revistë, revista e ushtrisë, diçka e tillë. Dhe atje bën një deklaratë që unë e njoh shtabin e përgjithshëm të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, pra kjo ishte deklarata, ëh, dhe prej këtij momenti nuk kam më FARK, pra i dha fund FARK-ut sepse deri në moment ata ishin FARK dhe prej këtij momenti kanë bërë një farë lloj marrëveshje. Po, prej prej këtij momenti tha ka vetëm po, ka vetëm një ka vetëm UÇK, dhe edhe stemat e këtyre të FARK u zëvendësuan me UÇK, pra edhe stemat e tyre që kishin u zëvendësuan me UÇK dhe vendosi që deri në fund të nëntorit, pra deri në fillim të dhjetorit, të gjithë ata që i paguan sepse FARK-u paguante në atë kohë një sasi të madhe oficerësh me po. rroga që paguheshin nga po, fondi nga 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 fond nga fond nga 3%. Po. Dhe vuri kusht që unë do hy në Kosovë, pra në fund të nëntorit unë do shkoj në Kosovë pranë shtabit të përgjithshëm dhe e njoh shtabin e përgjithshëm. Dhe të gjithë ata që duan të marrin pjesë në luftë, oficera që marrin pagesë nga Ministria e Mbrojtjes e qeverisë Bukoshi, në rast se nuk do të vinë, nuk do të marrin më pagesë. Këtu nuk ishte problemi vetëm çështje të pagesës, këtu është problemi se në rast se kjo vinte, atëherë çfarë bënte? Qeveria e përkohshme në këtë moment, qeveria e Bukoshit binte sepse një ministri i Mbrojtjes binte në shtab përgjithshëm. Mm -hmm. Por dhe në këtë moment mund të bëhej institucionalizimi i luftës.